Këngëtari Bardhi, cili kohët e fundit ka lansuar këngën e tij të re, Qikes, teme, ku përmend edhe ish-menaxherët e tij, është përballur me akuza të reja. Një klub shqiptar në Austri ka bërë një postim në Instagram ku pretendohet se Bardhi ka anuluar koncertin e tij për një ofertë më të lartë financiare. Sipas klubit, Bardhi kishte pranuar të performonte më 12 tetor, por më pas e ka anuluar me justifikimin se kishin humbur dokumentet e udhëtimit, por klubi pretendon se i ka anuluar koncertin për të performuar në një tjetër lokacion, pasi ishte ofruar një pagesë 500 euro më shumë. Postimi përfundon me fjalët: "Mua më mashtruat, por mos mashtroni të tjerët." Për këngën e re, Bardhi është përballur me kritika të shumta, teksa ndjekësit e kanë cilësuar një viktimizim nga ana e këngëtarit, ose më tepër një diss për ish-menaxherin e tij, sesa një dedikim për vajzën e tij që pritet të vijë së shpejti në jetë. Nga Bardhi dhe partnerja e tij, Sara Gjordeni, ende nuk ka patur asnjë reagim lidhur me komentet e shumta kudo në rrjetet sociale.